gjithë këtyre viteve. Duke u ndalur tek data 10 mars, është rrëfimi që sigurisht ka gjithë vëmendjen duke pasur parasysh gjithë denoncimet që kanë ardhur për gjatë ditëve fundi lidhur me mënyrën abuzive se si janë shoqëruar protestues të ndryshëm. Çfarë ka ndodhur me ju zoti Ramani? Po, datën 10 mars siç u lajmërua protesta mbar popullore me fjalë përpara kryeministrisë, edhe unë si ushtrova detyrën e një me fjalë detyrën e aktin qytetarie të lartë është protestosh, shkova edhe unë ju përgjigja thirrjes, shkova me vullnetin tim të plot para kryeministrisë sepse isha konsient që është jetike faktikisht edhe një detyrë qytetare për këto, për gjithë secilin të protestoj. Edhe pas barimit të protestës para kryeministrisë u shvendos tek kryqëzimi, tek piramida. Aty pastaj nga aty tek kryqëzimi, tek hotel Dajti edhe ana sjellta sërish tek piramida. Rreth orës 11 e nuk e baj mend fiks me minuta, kemi qartë. Por në momentin që kaloj në trotuar, për të shkuar për të marrë një shishe ujë tek afër kioskave që ndodhin pranë piramidës, më vjen dy punojës policie me uniform, më rrëmbejnë në trotuar, edhe i përgjigjen fal zotri ju, po për çfarë arsye po më merrni? Jo, po duhet të vish patjetër me ne. Po pse? Mund t'ju nxjerrni një kartë identiteti, mund t'ju identifikojmë si qytetar të Republikës së Shqipërisë, ku është problemi këtu, sepse s'kam bërë asnjë kundravajtje ligjore. Por fjalët e mia, ç'është e vërteta, nuk është se u dëgjuan nga punojësit e policisë. Më futi brenda në një makinë të vogël, aty pastaj mori edhe një djalë tjetër që e solli duke e goditur. Duke e goditur. Po, sipas atij djalit ishte nga Laçi, sipas atij fakt ç'është e vërteta, a i tha që unë po kthesha nga puna, madje nuk isha fare në protest, atë e liruan në paraburgim, sepse u bë problem ajo çështja e goditjes, edhe për t'i shpëtuar akuzës. Dakor, e lanë të lirë. Çfarë ndodhi me ju ndërkohë? U shoqëruat në komisariat? Shumë të lirë të vërteta që sunitnim, u shoqëruam, u mbajtëm në plëcua në dokumentat oficerit policisë gjyqësore dhe tha do arrest në flagrant. Se që ishte kjo arresti në flagrant, këtë se kuptova, sepse sërë se po bënim në një gjë që ishte e flagrant. Po ushtronim i drejtë kushtetuese, si në jep kushtetuta Republikës Shqipërisë.